Kryetaria e Komunës së Tetovës Teuta Arifi gjatë ditës së sotme ka folur për 100 ditëshin që kura jo udhëheq me Komunën e Tetovës. Gjatë pres konferences me gazetar, ajo tha se është angazhuar në vendosjen e rregullave dhe mënyrës së funksionimit të komunës për të rikthyer besimin e humbur të qytetarëve në komunën si institucion që ju shërben qytetarëve dhe të mirës së qytetit e jo mirëqenjes së zyrtarëve të saj. Trashëguam një komunë kaotike me borxh të përgjithshëm prej mbi 8 milion euro. Prandaj edhe bëm revizionin e punës së komunës dhe zhbëm disa nga kontratat që ishin të lidhura në dëm të buxhetit të komunës dhe tatim paguesve të tetovar. Procesi i revizionit të punës nuk ka përfunduar akoma dhe normalisht pasi që të përfundoi, lëndët që kanë elemente të veprave penale do të merren nga ana e organeve të drejtësisë dhe hetuesisë. Të vetëdijshëm për gjendjen e rëndë të infrastrukturës rrugore, gjatë 100 ditëve që kaluan, janë riparuar dhe arnuar 60-65% të gropave të rrugëve të qytetit të Tetovës. Janë riparuar rreth 150 puseta të kanalizimit, është sanuar rruga lokale prej rrugës rajonale Tetov-Kodra e Diellit deri në fshatin Shipkovic, dhe është në përfundim e sipër ndërtimi me plaka bekatoni rruga e nxënësve prej shkollës deri në qendër të fshatit Brodec me gjatësi 300 metra dhe gjerësi 4 metra. Më pas ajo ka folur edhe për gjendjen në ndërmarrjen publike komunale dhe ka folur për shlyerjen e borxheve ndaj punëtorëve. Ndërmarrja publike komunale, e cila ishte në prag të falimentimit që prej ditës kur erdhëm në këtë detyrë. Gjatë 100 ditëve të kaluara, arriti të shlyej rrogat e të punësuarve të vetë për muajt, janar, shkurt, mars, prill dhe maj, dhe gjitha kjo është bërë për 3 muaj, si dhe borxhet të vjetra në vlerë prej 6.800.000 denar. Kjo ndërmarje arriti që të investonte 4 milion denar në maqinerinë e saj, dhe ndërpreu dy kontrata me vlerë prej 5.000 euro në muaj për shërbimet e dy kamionve me qira që ishin kontraktuar, të cilat t'i kryen shërbimet të cilat edhe ashtu sot i kryen ndërmarrja komunale Tetova. Pas një periudhe të gjatë të ndërpredhjes e larjes së rrugve, në maj filloi larje e rrugve të Tetovës dhe sot çdo të ditën dytë qyteti faktikisht lahet. Gjatë 100 ditëve që kaluan arritëm që të mbajmë në gjendje të rregull sistemin e ujësjellësit, me remetuam me zhavor rrugën për në deponin rajonale Rusino dhe rikthyem projektin e humbur të bankës gjermane KfW, projekt ky i cili do të implementohet në shtator të këtij viti. Kryetari Arifi foli edhe për pastrimin e qytetit dhe për manifestimin kulturor 10 ne të ndryshe. Ajo në fund theksoi se do të punojë maksimalisht për të shëndruar komunën në institucion të përgjithshëm, të qëndrueshëm dhe transparent që punon në të mirën e qytetit dhe i shërben qytetarëve.